الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نهيدبنا كالور كمي فولور بر جنتين ذي جهنمين është një prej temave të rëndësishme të fesë, natyrisht jo vetëm të fesë islame, por të gjitha feve. Sepse, thamë, koncepti i fesë është pikrisht ngrihet për të ndërtuar botën tjetër. Dhe, thamë, duke nisur nga ajeti kuranor, فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ min kurrati ajunin, që Allahu i madhrishëm ka thënë që asnjë shpirt nuk di se Zoti i madhrishëm çfarë kënaqësish ka lënë për të, pra bëhet fjalë për një shpirt të mirë në botën tjetër. Edhe gjithashtu profeti sallallahu alajhi wasallam tha për bekimet e xhenetit që asnjë sy nuk i ka parë, asnjë vesh nuk i ka dëgjuar dhe asnjë zemër nuk i ka ndjerë në këtë botë. Dhe këto ajete dhe këto ky hadith i profetit sallallahu alejhi wasallam tregojnë shumë qartë që çdo koncept që ne krijojmë për xhenetin dhe xhehenemin mbi baza fizike toksore është i gabuar. Ai ka një kuptim tjetër. Dhe pikrisht atë kuptim ne duhet ta dimë. Dhe unë ju solla një pjesë të librit të Mesihut të premtuar alayhis salam, filozofia e mësimeve të islamit, edhe sot nga i njëjti libër do të flas. Dhe do t'ju lutesha që pasi ky kapitull do të postohet edhe në webfaqe, ta lexoni me vëmendje sepse është një kapitull i vështirë për të kuptuar dhe nuk mund të shpjegohet thjesht në një hutbe. Ne duhet të dim që Islami na tregon se ekzistojnë tre botë, jo dy, por tre. Kjo bota e parë është kjo e veprave, ku njeriu është i lirë të besojë, është i lirë të mohojë, është i lirë të veprojë mirë ose të veprojë keq. Dhe kjo botë do të vazhdojë derisa ai vdes. Dhe bota e dytë quhet ajo e berzahut. Berzakh, të më thënë e ndërmjetme. Dhe ashtu si që trupi i njeriut groposet në të njëtin mënyrë edhe shpirti i ti groposet në një bot, edhe pikrisht ajo bot është quajtur berzakh. Natyrisht që më pas ne nuk mund të vijojmë me konceptin fizik të kësaj toke, sepse trupi toksor po kalbet në dhe, dhe shpirti është nuk i përket tokës. Dhe për këtë arsye, Kurani famëlart ka përshkruar gjendjen e këtyre shpirtrave në atë botë në ajete të ndryshme me dritën ose me errësirën. Dhe Mesihu premtuar alayhis salam ka shpjeguar këtu që edhe në berzah, njeriu ai që ka bërë vepra të mira do të ketë një trup, por nuk do të ketë këtë trup që e kemi sot, por do tjetë ai trup do të përbohet nga veprat e ti, do tjetë prej një drite ose prej një ersire varsisht nga lloji i veprave të ti. Dhe sepse shpirti pa trup nuk ka funksion. Ne dim që edhe në jetën e kësaj bote, sa herë që ne
dobësohemi fizikisht, pra nga ana trupore, na dobësohet edhe shpirti. Ne, kur njeriu pson në një lëndim në tru, në një hemoragji, pavarësisht se mund të jetë një njeri shumë i mirë, mund të ketë bërë shumë vepra të mira, por shikojmë që papritmas ai sikur haron gjithçka. Madje ka shumë njerëz të cilët kalojnë në pleqërinë e thellë, dhe mund të kenë qenë dietar të mëdhenj, mund të kenë qenë shkencëtar, por pasi mendja u bë e plakur, ata edhe shpirtërisht vyshken, edhe nuk shprehin asnjë lloj vepre nga ana shpirtërore. Kjo tregon që shpirti gjithmonë ka nevojë për një trup. Por, si që thash, që trupin që e kemi ne këtu, kjo trup i takon tokës. Prej tokës kemi lindur. Edhe kjo trup do të përfundoje punën e vetë pas kësaj vdekje. Dhe më pas, shpirti do të ketë një trup tjetër. Edhe ai trup, si shpjegon Mesihu për Mëtulli Selam, që në botën e Berzahut, çdo shpirti i jepet përkohësisht një trup. Pra, akoma jemi në botën e dytë, e cila nuk është botë përfundimtare, por është botë e ndërmjetme, ku shpirti është i groposur, por është në pritje të një shpërblimit të hapur ose të një dënimit të hapur. Edhe në botën e Berzahut, çdo shpirti i jepet përkohësisht një trup, që të shijojë deri diku rezultatet e veprave të tij. Ai trup nuk është si ky, por përgatitet prej një drite ose një errësire, në varësi të gjendjes së veprave. Unë do të lexoj pjesë nga ky kapitull i rëndësishëm, dhe siç u thash, më pas ky do të hidhet edhe në veçfaqe e xhamatit alislam.al, edhe mund të lexoni më qetësisht. Ai thot që jeta sipas Kuranit në fakt është vetëm ajo e mirësis. Gjithë njerëzit që punojnë mirë, që veprojnë mirë, që punojnë për hir të Zotit, ato janë që do të kenë jetë. Ndërsa çdo gjë që ne ose njerëzit bëjnë për kënaqësinë e vet, për djallin, për punë të liga, ato nuk do të kenë një jetë të tillë. Pra një jetë të vërtetë. Sepse jeta e vërtetë, thot në një ajet të Kuranit Allahu i Madhërisëm, është ajo e ahiretit, pra e xhenetit. Dhe për këtë arsye, Mesihu Mëtej Selam shpjegon, njerëzit që përfundojnë në liksi dhe devijim të thellë, Zoti i Madhërisëm në fjalën e tij i ka quajtur të vdekur, kurse mirëbërësit i ka cilësuar të gjallë. Arsyeja është që synimet e jetës së atyre që vdesin në një gjendje harrese ndaj Zotit, për shembull, që kaluan jetën vetëm duke ngrënë, duke pirë dhe duke ndjekur epshet, marrin fund me vdekjen e tyre dhe ata nuk marrin asnjë pjesë nga ushqimi shpirtëror. Prandaj, ata me të vërtet vdesin dhe du të ringjallen vetëm për të mbartur ndëshkimin. Kjo është ajo që thot Allahu i Madhërisëm në këtë ajet: "Men ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya." Ai që do të vijë si fajtor te Zoti, xhenemi do të jetë streha e tij, në të cilën ai as nuk do të vdes e as nuk do të jetojë. Por ata që janë të dashuruar me Zotin nuk vdesin për shkak të vdekjes, sepse do të kenë me vete ujin dhe bukën e tyre, pra ujin dhe bukën shpirtërore. Dhe ne javën e kaluar thamë që kënaqësitë e xhenetit janë në një formë të materializuar, ato kënaqësi që ne i përjetojmë shpirtërisht në këtë botë. Ju të gjithë, ne të gjithë jemi besimtar, elhamdulillah, dhe kemi pasur momente her pas hershme të kënaqësisë së Zotit në sejdet tona, në namazet tona. Dhe të gjithë jemi të bindur që ne i vlerësojmë ato momente, dhe besimtari kur kalon një sejdet të tillë, kur përjeton një sejdet të tillë përpara Zotit, duke përjetuar afrimin me Zotin, ati, ai moment i duket më i shtrenjtë se sa krejt kjo botë, sa krejt që mund të ekzistojë në gjithësi. Edhe pikrisht, kjo kënaqësi që është e fshehtë në këtë botë për besimtarin, në botën tjetër do të jetë më e qartë,
do të jetë më e hapur, nuk do ketë më perde mes robit dhe Zotit, mes kënaqësisë që në këtë botë i vjen, herë vjen e herë nuk vjen, herë ai i bindet Zotit e herë shejtanit, herë bëhet i Zotit dhe herë bëhet i vetvetes. Ndërsa në botën tjetër nuk do të jetë kjo. Në botën tjetër ai që do të jetë në xhenet do ta ketë këtë kënaqësi në mënyrë të vazhdueshme, madje do të vijë duke i shtuar dhe duke shpjeguar pikrisht për botën e tretë. Pra koha e tretë, thot Mesihu Premtuesi Islam, quhet bota e ringjalljes, që do të vijë pas berzahut. Në këtë kohë çdo shpirt, qoftë i mirë apo i keq, qoftë i dëlir apo i lig, do të marrë një trup të dallueshëm. Kjo ditë është caktuar për manifestimet të plota të Zotit, kur çdo kush do ta njohë tërësisht Zotin dhe çdo njeri do të arrijë kulmin e shpërblimit ose të dënimit të vet. Nuk duhet të habiteni se si do ta bëjë këtë Zoti, sepse ai është i plotfuqishëm për të bërë çdo gjë. Ai bën atë që do, siç ai thotë. Jan po lexoj vetëm përkthimin me shpjegimin të këtyre ajeteve, që janë ajetet e fundit të surës Yasin. Ai thotë: "Njeriu a nuk ka parë që ne kemi krijuar atë prej një pike uji, që u hodh në mitër, më pas ai u bë grindavec, filloi të bënte krahasime rreth nesh dhe harroi krijimin e vet dhe tha: si mundet që të krijohet njeriu nga e para, kur ati ti ken kalbur edhe eshtrat? Kush mund të ketë fuqi të arinjallë atë edhe pas këta gjendje?" Thua ju, do të arinjallë aji që e ka krijuar për herë të parë, dhe aji di të bëj krijimin të gjdo lojti, dhe në gjdo mënyrë. Urdri i ti është i tilë që kur aji dëshiron të bëhet diçka, për të vetëm thot, bëhu, ajo bëhet. Pra, i shenjtë është aji që ka sundimin bi gjdo gjë, dhe ju të gjithë tek aji do të ktheheni. Në këto ajete, Allah i Madhrishëm ka thënë se asgjë nuk është e pamundur për të. Ai që krijoi njeriu nga një pikë e pavlerë, a nuk mund ta krijojë atë për herë të dytë? Dhe pra, pas berzahut ka edhe një kohë tjetër për manifestimin më të plot, të cilën Zoti urti plot vendosi ta shfaqë. Sepse, thot Mesihu Premtuesi Islam, ai e krijoi njeriu me qëllim që ai të njihet përmes fuqisë krijuese të tij. Do t'i shkatërrojë të gjithë që të njihet përmes fuqisë shkatëruese të tij, dhe do t'i ringjallë të gjithë një ditë, duke u dhënë jetë të përsosur dhe duke i tubuar të gjithë në një fushë që të njihet përmes plot fuqishmërisë së tij. Kjo është njëra prej domethënieve për botën tjetër. Domethënia e dytë rreth botës së përtejme që përmendet në Kur'an është që të gjitha gjërat që ishin shpirtërore në këtë botë, në botën tjetër do të shfaqen me një trup, qoftë në botën e berzahut, qoftë në botën e ringjalljes. Njëri prej ajeteve që flet për këtë temë është Sivjon: "Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adhallu sabila." Ai që është i verbër në këtë botë, do të jetë i verbër edhe në botën tjetër. Ky ajet tregon që verbëria shpirtërore e kësaj bote do të dëshmohet dhe do të ndihet fizikisht në botën tjetër. Gjithashtu, sepse nuk mund të bëhet fjalë këtu për verbërinë fizike. Përndryshe, do të ishte ky kuptim që ata që janë të verbër në këtë botë, të verbër do të lindin edhe në botën tjetër, pra fizikisht. Gjë që është anormale. Madje është edhe një ajet tjetër në Kur'an, mos gaboj në surën Taha, ku Allahu ka shpjeguar se pse ai njeriu do të lind i verbër. Edhe aty do të pyesë Zotin: "O Zot, pse më ke ngritur të verbër?" Edhe Zoti do t'i thotë atij: "Kur të kanë ardhur shenjat e mia, ti nuk i ke parë, edhe prandaj edhe sot unë do të të harroj ty." Pra, në këtë ajet edhe në shumë ajete tjera bëhet fjalë për verbërinë shpirtërore. Verbëria shpirtërore nuk ndihet në këtë botë nga shumë njerëz, por në botën tjetër çdo kush do ta ndjejë nëse e ka atë verbëri. Dhe në një ajet tjetër thotë: "Khudhuhu faghulluhu, thumma al-jahima salluhu, thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluquhu." Pra, përkthimi edhe me pak shpjegimin, thot: "Kapeni këtë xhehenemli, hidhini pranga në qafë, më pas digjeni në xhehenem, më pas lidheni me një zinxhir gjatësia e të cilit të jetë 70 kuta." Thot Mesihu Selam, këto ajete tregojnë që ndëshkimi shpirtëror i kësaj bote
në botën tjetër do të shfaqet fizikisht. Pra, prangat në qafë ishin dëshirat toksore të njeriut, që ja kishin rënduar kokën drejt tokës. Kjo në botën tjetër do të shfaqet në një formë fizike. Po ashtu, prangat e kësaj bote do t'i duken si zinxhir në përkëmb, kurse zjarri i dëshirave të kësaj bote do t'i shfaqet si një zjarr flakërues. Në jetën e kësaj bote, njeriu i keq ushqen një ferr dëshirash dhe epshesh brenda vetes, dhe në moment e humbjesh e ndjen afshin e këtij ferri. Kështu që kur Zoti do ta largojë atë nga epshet e tij të vdekshme dhe ai do të psojë dëshpërime të përhershëm, Zoti i madhërisëm atij do t'i ja shfaq këto dëshpërime në formën e një zjarri fizik, siç ai thotë: "Wa hila bainahum wa baina ma yashtahun." Do të thënë mes atyre dhe mes gjërave që ata dëshironin, pra xhenemlit, do të vihet një ndarje dhe ky pikërisht do të jetë burimi i ndëshkimit. Ajo që u tha më sipër, lidheni me një zinxhir, gjatësia e të cilit është të jetë 70 kuta, pra i referohet atij ajeti që cituam sa pak më parë. Gjithashtu tregon se një i lig nga njëherë arrin edhe moshën 70 vjet, madje nga njëherë duke lënë mënjan vitet e fëmirisë dhe pleqërinë e thellë, i jepet një jetë të shëndosh e të plot prej 70 vjetësh, e denjë për të treguar mençuri dhe për të bërë punë e përpjekje. Por ai si një fatlik i kalon të 70 vitet e mira të jetës së tij në prangat të kësaj bote dhe nuk e do të lirohet nga ato. Prandaj Zoti i madhërisëm thot në këtë ajet që pikrisht ato 70 vite që ai kaloi në vargojnë të kësaj bote, në botën e ringjalljes do t'i shfaqen si një zinxhir 70 kuta, një kut baras me një vit. Duhet të dim që Zoti i madhërisëm kur nuk i sjell vështirësi robit, përkundrazi. Ai i ia vë përpara vetëm punët e këqija të tij. Duke treguar pikërisht këtë praktikë të tij, Zoti i madhërisëm thot në një ajet: "Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'abin, la dhalilin wala yughni min al-lahab." O të ligj, o të devijuar, ecni drejt hijes që ka 3 deg, që nuk do t'ju japin hije dhe as nuk do t'ju shpëtojnë nga nxehtësia. 3 degët që përmenden në këtë ajet nënkuptojnë fuqinë epshore, fuqinë kafshërore dhe fuqinë e imagjinatës. Pra, këto fuqi të gjithë njerëzit i kanë. Ata që nuk u japin formën e moralit këtyre 3 fuqive dhe nuk i sjellin në gjendje të baraspeshuar, këto fuqi të tyre ditën e Kiametit do t'u shfaqen si 3 degë të qëndruara pa ndonjë gjethe dhe që nuk do t'i shpëtojnë dot as nga nxehtësia. Ata do të digjen. Po ashtu, Zoti i madhërisëm tregon praktikën e tij edhe për banorët e xhenetit duke thënë: "Ya umatar al-mu'minina wal-mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim." Që atë ditë do të shohësh që kjo dritë e besimtarve që është e fshehur në këtë botë do të vrapojë dukshëm përpara tyre dhe në anën e djathtë të tyre. Dhe në një ajet tjetër thot: "Yawma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh." Atë ditë disa fytyra do të nxihen dhe disa fytyra do të zbardhen dhe do të dritësohen. Dhe në një ajet tjetër thot: "Mathalu al-jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhdhatin lish-sharibin wa anharun min 'aslin musaffa." Pra, parajsja që do t'u jepet atyre që kanë druajtje, shëmbëllen me një kopësh, thot Allahu i madhërisëm në këtë ajet, në të cilin ka lumenj me një ujë që kur nuk ndotet, ka lumenj me një qumësht që kur nuk i prishet shija, ka lumenj me një verë që jep vetëm kënaqësi dhe nuk de, dhe ka lumenj me një mjallë që është tetë i pastër dhe që nuk ka as pak trashësi. Thot, ky ajet qartazi, thot, se xhenetin kuptojeni me një shembull që aty ka lumenj të pakufishëm me këto gjëra. Pra, uji jetëdhënës që njohësi i Zotit e pi shpirtërisht në këtë botë, në botën tjetër do të jetë fizikisht. Qumshti shpirtëror me të cilin ai gëzon fuqinë shpirtërore, ose ai merr fuqinë shpirtërore në këtë botë, por si fëmia që rritet me qumësht, në botën tjetër do të gjendet i dukshëm fizikisht. Vera e dashurisë së Zotit që i jep dehje shpirtërore në këtë botë, në parajsë do të jenë në formë lumenjsh të dukshëm.
dhe mjalti i ëmbëlsisë së besimit që në këtë botë njohësi i Zotit e shijon në mënyrë shpirtërore, në xhenet do të jetë i ndjeshëm dhe i bollshëm në formë lumenjsh. Çdo banor i xhenetit në lumenjt dhe në kopshtet e tij do të tregojë drejt për drejt gjendjen e tij shpirtërore. Edhe Zoti atë ditë do të dalë nga perdet për banorët e xhenetit. Kështu që gjendjet shpirtërore nuk do të jenë më të fsheta, por do të duken edhe fizikisht. Si që thash, për shkak të kohës, unë ju kam sjell vetëm disa pjesë të këtij artikulli. Edhe në fund ai thotë që shkurt, sipas Kuranit famlar, parajsja dhe ferri në të vërtet janë hijet dhe ndikimet e jetës së njeriut, dhe nuk janë diçka e re që vjen nga jashtë. Është e vërtet që në të dyja këto kanë një manifestim fizik, por ai do të përbohet nga hijet dhe ndikimet e gjendjeve shpirtërore. Ne nuk besojmë, thot, në ndonjë parajs me tokë fizike të mbjellë me pemë, dhe as nuk besojmë në një ferë me gurë shufuri. Për kundrazi, si pas mësimeve të islamit, xheneti e xhehenemi janë reflektimi i veprave të njeriut që ai bën në këtë botë. Allahu na mundsof ta kuptojmë këtë temë siç duhet, dhe ne, ashtu siç thot Zoti i Madhrishëm, të përgatitemi veten për jetën e vërtetë, e cila është jeta e pas kësaj bote. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر